Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Ju zë shpesh ngërçi gjatë natës, janë nga se shkaktohet dhe çfarë duhet të bëni. Tkurrit muskulare në pulpën e këmbës shkaktojnë dhimbje të forta, veçanërisht kur ato shfaqen gjatë natës. Këto ngërçe zakonisht prekin pjesën e pulpës së këmbës, shputën e këmbës, madje edhe tendinat. Ato janë më të shpeshta pas moshës 40 apo 50 vjeçare. Deri më tani shkencëtarët nuk kanë arritur të përcaktojnë një shkaktar të saktë të tkurrjes muskulare, por teoritë janë të shumta. Shkaqet e mundshme të ngërçit të këmbës. Disa shkencëtar janë të mendimit se stili modern i jetesës është një nga shkaktarët e mundshëm të tkurrjes së muskujve të këmbës. Nëse më parë njerëzit kalonin shumë kohë duke ecur, duke ulur dhe duke u ngritur në këmbë, tani shtendosjes së tendinave të këmbës i shtohet më pak kohë. Ekspertët të tjerë thonë se gjatë gjumit këmba është në pozicion të njëjtë për disa orë dhe se çdo lëvizje e vogël shkakton kontraktim. Ngërçet e këmbës shfaqen më shumë në verë se në dimër. Sipas të dhënave, gjatë verës rritja dhe riparimi i nervave është më intensiv. Trupi ynë prodhon vitamin D nga ekspozimi i diellit dhe trupi përshpejton në riparimin e nervave. Sipas teorive të tjera, gjatë verës njerëzit ushtrohen dhe djersin më shumë duke u dehidratuar rregullisht. Dehidratimi është identifikuar si shkaktari i mundshëm i ngërçeve muskulare. Këto të fundit shfaqen më shumë në rastet e shtatzanisë, depresionit, artritit dhe tensionit të lartë. Si të parandaloni ngërçet e këmbës? Ekspertët thonë se njerëzit të cilët kryen shtendosje të rregullt të gjymtyrve përpara gjumit pësojnë më pak kontraktime. Për më tepër, sipas informacioneve, konsumimi i shumë ushqimeve me magnez është i këshillueshëm kundër ngërçeve. Ushqimet të pasura me magnez janë fasulet, arrorët, drithrat e plota dhe barishtet. Përveç këtyre ushqimeve duhet të siguroheni që të pini shumë ujë gjatë ditës dhe të merrni edhe vitamin B. E fundit, por jo nga rëndësia, kur ngërçi kaplon këmbën, siguroheni që ta shtendosni atë sa më shumë shtrirë ose në këmbë. Ngërçet e këmbëve janë një dhimbje e mprehtë dhe padurueshme e cila shpesh zgjat për pak minuta. Mund të mos jetë gjithmonë e qartë se çfarë shkakton ato, por dhimbja e hidhur i bën të pamundura për të injoruar. Këtu ne do t'ju zbulojmë se kush janë shkaqet më të zakonshme të ngërçeve të këmbëve për të ndihmuar të kuptoni dhe të shmangni këtë problem të bezdisshëm. Dehidratimi. Një ngërç është një tkurrje pavullnetshme e një muskuli. Lëngjet në trupin tuaj i lejojnë muskujt të relaksohen, por kur ata dehidratohen rrezikon që t'ju kapi ngërçi. Qëndroni hidratuar veçanërisht gjatë një aktiviteti fizik, është një mënyrë e shkëlqyer për të shmangur ngërçet e këmbëve. Sforcimi i tepërt përveç dehidrimit, muskujt e këmbëve gjithashtu munden të preken nga ngërçi, nga sforcimi i tepërt. Kur të bëni një aktivitet fizik intensiv, nervat në shtyllën kurrizore mund të irritohen duke shkaktuar tkurrje të pavullnetshme të muskujve në këmbë. Ata me një mënyrë jetese sedentare munden që të përjetojnë ngërçe dhe nga aktivitetet të lehta si ecja. Lodhja. Muskujt ka nevojë për kohë për të rikuperuar. Nëse nuk i lejoni muskujt tuaj të pushojnë, rreziku për t'ju kapur ngërçi rritet edhe më shumë. Qëndrimi i tepërt ulur ose në këmbë. Trupat janë të destinuar për të lëvizur, kështu që qëndrimi i gjatë në një pozicion të vetëm pavarësisht nëse jeni ulur apo në këmbë ju vën në rrezik më të madh për ngërçe. Nëse uleni ose qëndroni në këmbë gjatë gjithë ditës sepse keni punë,
Përpiquni të alternoni uljen dhe qëndrimin e këmbë në mënyrë që trupi juaj të mos jetë në pozicion të njëjtë për një kohë të gjatë. Medikamentet. Disa medikamente të cilat jepen për trajtimin e Alzheimerit, kolesterolit të lartë, astmës, Parkinsonit dhe osteoporozën kanë tendencën të shkaktojnë ngërçje të muskujve. Nëse kjo ndodh për shkak të mjekimit, bisedoni me mjekun tuaj për alternativa të tjera medikamentesh. Mungesa e kaliumit. Kaliumi në qelizat e muskujve tuaj të këmbës ndihmon për t'u treguar muskujve kur të fillojnë dhe kur të ndalojnë të kurrjen. Kur keni munges kaliumi, këto sinjale nuk transferohen siç duhet dhe kontraktimet e muskujve mund të zgjaten. Bananet janë të pasura gjithashtu me kalium, kështu që shtimi i tyre në regjimin tuaj ushqimor do të ndihmoj në ruajtjen e lëngjeve dhe niveleve të duhura të kaliumit dhe shmangjen e ngërçeve. Qarkullimi i dobët i gjakut. Qarkullimi i dobët i gjakut në këmbë mund të parandaloj muskujt e këmbëve të marrin oksigjenin që u nevojitet për të funksionuar. Kjo mund të çojë në dhimbje, spazma të muskujve dhe ngërçe. Ecja apo shtriqja e muskujve mund që të ndihmoj në menaxhimin e qarkullimit të dobët të gjakut në këmbë dhe parandalimin e ngërçeve. Përdorimi i tepërt i alkoolit. Nervat e këmbët tuaja mund të dëmtohen nga abuzimi me alkoolin. Konsumimi mund që të ndryshojë nivelet e tiaminës, folatit dhe vitaminës B6, B12 dhe E, të cilat nevojiten për nervat që të funksionojnë ashtu siç duhet. Shmangja e alkoolit mund që të rivendosë shëndetin e muskujt tuaj dhe të ndalojë ngërçjet e këmbëve. Shtatzania. Gratë në tremujorin e tretë të shtatzanisë shpesh përjetojnë ngërçjet të këmbëve, veçanërisht në orët e mbrëmjes. Në këtë rast, ngërçjet mundën që të shkaktohen nga pesha shtesë dhe foshnjës, ndryshimet në qarkullimin e gjakut dhe presionin mbi nervat në këmbët tuaja. Ushtrimet, masazhet e këmbëve ose shtriqja e tyre janë disa mënyra për të parandaluar ngërçjet. Skleroza e shumëfisht. Skleroza e shumëfisht shkakton dëmtim të sistemit nervor qendror, i cili mund të çojë në ngërçje në këmbë. Ndjekja e një regjimi të shëndetshëm ushqimor, shtriqja e muskujve, masazhimi i këmbëve dhe trajtimi i tyre me kompresa të nxehta dhe të ftohta mund që t'ju vi juve në ndihmë. Lëvizni. Për shumicën e njerëzve ngritja në këmbë dhe lëvizja është mënyra më e mirë për të ndaluar me njëherë këtë dhimbje. Duke bërë një ose dy hapa ju do të angazhoni muskulinë në pjesën e përparme të këmbës duke ndihmuar në largimin e ngërçit. Aplikim grohje pastaj akull. Nxehtësia ndihmon për të liruar muskujt e kontraktuar. Për këtë ju mund të përdorni një peshqirë të ngrohtë ose një batanie me ngrohje. Ngrohtësia shton gjithashtu rrjedhjen e gjakut në zonë, e cila sjell më shumë oksigjen dhe lëndë ushqyese, duke ndihmuar kështu me muskujt e kontraktuar. Akulli është më pak i dobishëm kur bëhet fjalë për ndalimin e një ngërçi, por pas një ngërçi ju mund të ndjeni lëndim tek muskujt tuaj. Pastaj, aplikimi i akullit në zonë mund që të lehtësoj këtë shqetësim. Merrni qetësues kundër dhimbjeve. Nëse keni një ngërç në këmbë, marrja e një qetësuesi pa recetë nuk do t'i jap fund dhimbjes, por një ngërç mund të tendosë ose të irritoj muskujt duke çuar në dhimbje dhe pa rehati të vazhdueshme. Në këtë pikë, qetësuesi do t'ju ndihmojnë. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!